Akandını piyecek tam. Oradan. Sen bu say kuka şampa koy for sa per dipi. Pa. Emar el lagi vez dora. Pa. Ka traher dod. O kuş traher lagi. Pa. Sen yani bir şey yok. Farz işte nese ke la met para. Kret. Ka ra dipi ka pa. Para. Me pa ve ke la kret. E ke la os profshin kret. Ti os zo. Ne gjati. Atëra është farzin e ke kry. Am kuptuar. Amë zor është. Po zor. Në se me të varën është pak problem, vetëm me një herë. E nëse është për shembull, nëse me të varën nuk e ka kap farzin, do të thotë nuk e ka la krejt, atëherë përsëri e dita vazhdon. Po. Deri tani nuk ka rast në pikë kur e ke kërkuar. Po, atëherë nuk kërkon kamera. A kur ja bësh që shumë ose kësho, pa, e shtri, bie, dhe bie në pika. Së është problem. A jo ma, me thonë nuk o ku zhi, mora ta presë, jo. Pa i kënë dhe sa të rejëve. Na. A mane, jo që është bërë, dhe më thonë pjatëve që ta shtrejnish. Që dhe kërë. Së lage. Na me bërë shtrejnë, ma të shakur, ja bësh e prapë stërpajnë. Pa. Pa. E tash, a ka ndër një pyqe tjetër? E, nëse nuk ka ne, u kthejnë e këtine pyqeve, edhe nuk u të zgjatim, edhe të falim jasë e inshallah, pasaj. Thot, pyqja, eselamu aleikum, hoqë ndërruar, kam pas rast të sho, se disa i japin mes qërapëve, qërapëve të thjeshta që në ne i bartim në jetën e përdiqme. Një sqarim lidhje me këtë, Allahu ish problem. Valla, se i përket qorabve, me të vërtet është e një dukuri interesant që është për hapten e këto. U a tregoj njëherë, ka hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se mes u ka bëhë qorabve, por kuptohë se qëfar qorabve. Muhammed kone për Ameri sallallahu alaihi wasallam, kone për Ameri sallallahu alaihi wasallam, e kemi parasysh se nuk kanë qenë këto qërap që i veshim tash ne, po kanë qenë qërap të lesht për shemë, të vrajt, e keni parasysh para një mjesa viteve. Prandaj, djetarët, të them pakes pre fillimit të kapi, qëfar grade ka ki hadith, që të kuptoni se sa interesant që në ata njërës të cilët se me gjdo kushtet e thonë një gjotë të tilë të bëjnë. Për këtë hadis, është thonë daif. Bile është thonë më udu. është thonë hasen, është thonë sahi. Jo, nuk kanë thonë njërës i të rëndonët. Njërës i të rëndonët të cilët meren me atë shkjendës. E keni parasysh, kanë thonë edhe mund kërë është, në më dhe nuk pranohet një hadith i tjilë. Edhe prandaj, Ebu Hanifja, deri para vdekjes nuk e ka pranu mes himbi qërape, edhe ato jo qërape të rëndom ta, po trasha. Pse? Se ju e keni parasysh, Ebu Hanifja i rangon gjërat. Nëse është si pas hadithit, nëse është hadithi ahat, edhe ka një argument që është më i fortë se ai, nuk e merr ahatin. A keni parasysh? Nuk e merr. Po ku është, ku bëhet, apo ku vjen në shprehje, nëse është për shembull dikush ka thonë daif, apo dikush ka thonë maudu, munkar, i vëndu, a di ti. Pasi që ja kanë bo, bisedat gjonë dhe gjata ka për këtë hadith. Para mendoni, ata të cilët mburen, me ato që une mes i apadat, në pik drekës, ere keqe u venkonve të ti, edhe qërapëve të ti, ere keqe edhe të fliqen, që pa tjetër ai borgje ka ati qeze, ai u e për mes. A dhe, para mendoni, qëfar hadithi është? Ka djetarë që e përmenda shka kanë thonë. Edhe pse djetarët më në fund, për fundimin e këti hadithit i kanë thonë, se me të vërtet nuk bije në atë hadithin që është e maudu,
edhe pse ka transmitime të tilla, pra me dojnë, diskutabilë është sa të dush, a di fi. Kështu, sa të dush. Ku me dita ka ndonjë diskutim aq të madh rreth ndonjë hadithit, si çka do më thonë rreth ti hadithit për vërtetësinë e këti hadithi. Edhe prandaj Ebu Hanife janë fundë ka, kur ma janë pjek me vërtet shumë kushte për vërtetimin e këti hadithit, edhe atër ka thonë. Se po merë, do më thonë, mes edhe mbi qërape. Të, jo këto qërape. E që mos kësh kuptohet, se kur është thonë këtë hadith, normal për jamer e sëmë ka thonë për kohën e vetë. Për të qërapët, se thotë qka, nuk është forma hadithit merë një mes mbi qërape. Nuk o këshu forma. Nuk o, që mos kese për shemëll, që mos thotë dikush për shemëll, ku ka të bëjë, për jamer e ka thonë një fjallë të dirë. Jo, thotë, për jamer e ka të regu dikush tjetër. Jo se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të preferuarit ka thonë një gjë të tillë. Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dikush tjetër tregon. Keni parazysh. Prandaj ne shumë të drejtë kemi të themi se ajo duhet të analizohet se çfarë qërape kanë qenë ato. Se nuk ka thonë pejgamberi. E keni parazysh. Që të përfshihet të gjitha kohrat. Po e ka përcjell dikush tjetër. Edhe prandaj djetarët ndalën dhe japën së qarime dhe fasaj. Se këta kishton për e mërë e sëmë, mërë një mes mbi të gjitha qërapet, apo mbi qërapet. Atëherë pakës më pakë, ngushtohet diskutimi dhe fasaj. Amo, për nga mërë i për shemëll, po, transmitusi të regon, se për nga mërë i mërë të mes mbi qërapet dhe mes të, ajo diska tjetër është, kje të regon. A dhe prandaj, ka diskutimet më dhoja për zinxhirin e këti hadithit. Shumë, problemet më dhoja ka. E, kjo është, më thënë, kështu është e i përket kësaj. A, shumicat e dietarve, kështu dhe më thënë, të vjetrit të gjithë, jo vetëm me dhebi hanefi, pa dhe tjeret, thonë, që mos kesh kuptohet kjo, thonë se, kur jemi të mes mbi qërapet, duhet të theksojmë se mes qërapet duhet të plotësojnë disa kushte. Që për fat të keqë disa dietarë bashkohor, ato këto fjalët e dietarëve i hedhin poshtë. Që nuk kanë të drejtë. Se shumë më mirë e kanë kuptu ato të parët, si kur Ebu Hanifja, apo imam Muhammedi, Ebu Jusufi e të tjerët, se për shfar qëra për shflitet në kohën e pejgamberit dhe sëmë të cilën e ka transmitu ki sahabiu për shemë se e ka pasë Muhammedi dhe sëmë bëndë të një gjithë të tjerë edhe prandaj thonë prej kushteve më kresora është ata qëra për të jenë dhe më thonë që mund të ecish spa ku ma ato gjysore jo në dhomë të ecish të më thonë në për rrugë, atë, sa të jenë të forë, të më thonë. Kjo në një, të jenë për atyre qërapeve që rrinë, kështë të më thonë, pa, kur i linë, rrinë, të themi në kamë, shto? Edhe, të jenë, të më thonë, kuptohet për atyre qërapeve që nuk deportohen ujë, kështu, normal, më njerë. E të është, si thoni, për këto qërapët që janë sidomos dverës. Ashtë e katastrofë. Kjo është e keq përdorimi apo keq kuptimi hadithit edhe ata të një hadithit që djetarët rreth ati hadithit diskutimet në dhoja kanë po. Edhe plus, është e pyqja për qërshja ku është për një fars. A e tishtë për të një synet. Në më kuptonë. Njeriu që ka, kështu dhe më thënë, nuk bënd shprehen a tepër, për që ka frikë tepër, ndaj zbatimive të urdhave të Allahu Zëreshanu, a i shkon në matë sigurëtën. Sidomos kër është e qështja e farzit. Në përjashtim kër është mes, se të mestet qështë puna, të mestet, pejgamberi a.s. ka hadithë mutawatir.
për mestet. Me fjalë tjera, çka thonë këto dietarët kur i vënë këto kushte, thonë se ato qorapët që i ka pajë, ato janë gati si meste. Gati si meste janë. Aso kushte ka. Kushtet e mestes i kanë ato qorapët. Nuk janë meste, por kushtet e mestes. Që thash për fatkeq, këto fjalë që i përcjellin të dietarëve të famshëm, një dietar bashkohor, nuk e kam për qëllim të atyre për shembull që e mbrojnë një gjë të tillë, po të tjerë, nuk duhet ta emërtoj. Për fat keq, ai thotë, s'kan kurrë farë vlere këto fjalët e dietarëve. Se duhet për shembull të jem kam ose duhet të jesi fort keq, çka s'ka pa marr prasish. Para mendo, është ndjenjë, valla, pa shumë më redi se diskutabil është hadithi. A dhe është ndjenjë pa kur një farë, ashtu do dhe në rezerve në fars. Në fars, për një qështje që o fars. Është problematik, valla. Pra, s'ka dyshim të djetarët, do më dhënë, eminent, se ato qërape, do më dhënë, të cilat i praktikojnë, për fatë të keqë që i shofëm, do më dhënë, ato janë katastrofë, nuk mirët mes në bëja to. Në pa mes ka në së gjithë? Ho, shumë merë. Po ka që edhe mes kambëve u apën. Katastrofë. Valla, problem, nëse e shetë dikoj, për shemë të marrë abdes dhe mes u kara qarapave, pas ati është, zbonë mu fa, prishët, nuk ka abdes e person. Nuk ka abdes e njeri. Nuk bërë, normal nuk bërë të falë se aj nuk ka marrë abdes. Nëse nuk e pa, ta mom, atër nuk e dish. Sa problem, e problem. A dhe, problematikë, valla. Unë vë atregova se edhe diskutabil është e zingjiri i këti hadithit. A që diskutabil se që habitesh. Nëse në marrë në shvesh u në zësaj. Du të përsejtish. Nëse shofish në do të prapësh. Po. Në rekull. Kjo ishte dhe më thonë se i përket për lapa. Të shofëm, të vazhdem, atë kënë këtë, po. A dhe pak kina lidhur me ketë, po? Tha njën, ja bon e në në mbarë mes, të shpëse ja bon i ka thonë, filon djetare, në mund ka dhe kushka thonë, edhe ja bon e unë i marë ato djetarët gjë pak e i letësim ponët, në këti ishtë rëngojnë, ja bon e mund pak më lehet. Allah u zhënë në thotë, dhe lajnë i këmbët, edhe ti bazosh në një hadith që edhe mund kërë thonë pratë, që e mohojnë si më hadith, edhe e mohojnë disa djetarë si hadith, edhe përsëri nuk merë, s'paku merë ato parasysh ato kushtet që i kanë vëmë djetarët, për shemblë, për mesin, për qërapat me... S'paku qatë, vëlla nëse nuk e merat atëherë, vëlla, problematike madhe është. Nuk ke djetarë këshu që janë eminent, edhe pakës do më thonë që nuk dalohen me tolerancë tepërt që të thonë një gjatë atyllë. Po ato që me të vërtet tolerancë në katër anët të bëjnë, ato e thonë edhe i s'kam problem. Edhe bilet talën, jo talën, po ato fjallet e djetarëve të hershëm, i hudhin kështë, do më thënë, asë një farë bazë, thotë, s'ka në të fjallet. Yqë, një djetarë, bashkohor i shekullit 21, tani në spjegonë se ku... Qëfar mestesh pas kanë qenë ato në atë ko? Cëli e din ma mëjrë? Aj që ka jetu ma afer për nga merit, se për shfar meste, për shfar qëra bëhër të fjallë, apo aj që jeton në shekullin 21? Unë mendoj se një fëmijut nëse i thu, një fëmijut nëse i thu, kanë marë meste në bi qëra. Adhe tjese pak talent e fëmiju. Edhe Allah o thotë në Koran se du të mila kamët. Po ka një transmitim se mestet më bënë edhe më beqëratë. Mi qenë pak së talenta edhe pak së i zgjuhë të ashto, dhe të thotë vëlla mu më hamenje se nuk mund të kishin konë qërapët e sodit edhe të asaj kohë e të njashme. Dhe më thotë ka diçka këta. Pak të se është adhi. A jo për shembull dietar edhe mos merë asë një farë rezerve. Edhe atë për një hadith, që edhe thuhet se munker, hadith daif, hadith hasen, hadith sahih, edhe përflitet për një fars,
Qëfar lecimi i babaj, a i qelbën me ato këmbët e ati, me ato qërapët verës. Bashkë këmbët, që tërë këllatë, sa ditë. Veru, paramendo veru është, ere keqë i venë ka këmbët, ka i djerës, edhe zotë një jetë mes. E mojë bëse të abdes i bashkoj në mazë, të bërë në të. Problem është. Parë në mazën e këqindis me të rekë. Po dhe po. Problem është. Banes kisha se. Po. Në reku. E tash, kalujmë në thënë natë tjetërën, pyqe e dytë, thotë, assalamu alaikum, hoqë ndërruar, a duhet që gjdo pjesë të lahat nga tre herë, nëse nuk lahat nga tre herë, a është abdesi në regullë, Allahu i shpërbleft. Nëse nuk është pa tjetër tre herë, pa tjetër është nëse me herën e parë, është përfshi i farzi, është lahën këtë anët farzi, gjymëtyra që duhet e ke lahë, atër këtë tjera do më thënë nuk janë farzi. Farzi o kry. Por këto do më thënë janë për sigurim. Që të mbrenjë dheri të syneti, i për Ameri sërë Allah, sërë dheri në tre, është të synet. Tjetër kimi. Pyqja tjetër, thot, është e, sëramu alikum, është deshta të pyës nëse bën një jetë të marrë shgusëm, por nuk i lakë flokët fare, e asë veshët e numrohesh si kur ke marrë gusëm, pra mund të falesh dhe të bësh i badet tjera që duhet të bohen me abdes, Allahu i shpërbleft. Nëse flokët nuk i lanë, atër të më thonë, normal se jo nuk i lanë kretë flokët, por një maje, sa një maje gjelpore, për shembull, mos me i lanë do një pjesë të trupit, kur është e fjalat e gjënupi, është e gjënup njëri ju. Po, a nëse nuk je gjënup, është diçka tjetër. E, vëtëm pak, nëse nuk je gjënup, a? E thotat, nëse nuk e, nëse gjënup për shemën, nuk je, po është e fjara të abdesi, po më... Po, shlo, nuk mund të thush me njët gusli, a nuk je gjënup. Ma, gusëll, në termin, gusëll, në më thënë në termin e fiku, do të thot e jakulim ke ba, në më thënë duhet e ke për bërsh që të lahesh. Kësa i thonë arabisht gusëll. Kur themi gusëll, të thote ke bot diçka që të detiron të lahesh. Atëher, edhe krejt trupin du të lahesh, sepse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një hadith thot, inne tahte kulli sha'ratin gjenabe. Në gjdo qime ka gjunu plëk. Në gjdo por, ka gjunu plëk. Do të thot pa tjetër duhet të lahët. E nëse për shemë nuk ke qejf, po për qejf ke hejnë të lahësh, është do, atër shka është e puna? Nëse ke hejnë për qejf të lahësh, atër flokët nuk e ke la, mes pa tjetër duhet marësh. Mes pa tjetër duhet marësh, po atër të konsiderohet se ke jam tjesë. Ka tjetër? Thot, të lamurit e veshve dhe qafës, a është bidat. Se unë i laj veshët dhe qafën, po më thojnë se është bidat. Jo, nuk është bidat, po është prej syneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po, për qafën dhe më thënë ka, edhe për veshët që nuk diskutohet. Po, në ka hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka hadith që përcillet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe prej sahabijut, edhe prej Ibni Omerit, transmetohet, thot ai njeri i cili dëshiron, edhe pse do t'i tregojmë këto hadithën e kërë do t'vejnë radha, a njeri i cili dëshiron që Allahu Zëleshanu t'a largoj, t'a shpotoj atë nga prangat e ditës gjehennemit, apo e gjehennemit, thot a i le t'i bere qafës vetë mes, gjatë abdesit. Po këta thënë që pejgamberin s'ka... Po ja, ki nuk e ka pa, dikun tjetër pejgamberin se Allahu e se me ka pa, se sahabiu nuk e thot një gjatë të tjilë. Ska lidhje. Ska lidhje është e syneti për jamere të resëra mështë. Në më thënë që edhe mes qafës. Gjohëm dhe njerës, si këmë ra se namazit duhet të lëvizi shumë, pak, veshët, ajo lëvizi... Jo, veshët, qka, veshët hinë në të gjitha hadithet, prafërsisht. Po, më ndë njerës... A, të qafë është, këto e që i në diskutabile. Se
në një hadith për shembull ku e transmeton se mënyrën e abdesit nuk është përmend meshi, kjo i qafës, a nuk flitet për veshët është. Por edhe te qafa, do të thënë kemi transmetime prej sahabive. Jo, çfarë bidati është, do të thënë. E para mendo, dikush për shembull të jetë në gjendje diçka që sahabiu e thot, të jetë në gjendje të thot se ajo bidat. Mund ta kuptosh si është puna. Thot, eselamu alejkum, hoxh i nderuar, tash kemi me udhtu prej Suedis në Kosovë, dhe 3-4 ditë. Kemi me udhtu me kerë, kështu që deshta të pyes si mund të falim namazin pasi që jemi pa abdes. A muim mi zavendësu tjerave ditë vetëm farset? Jo, namazi është, do më thonë, fars në atë kohë, edhe nuk bënë, nuk guxon njeriu ta lënë për kaza, nëse e le duhet ta falë kaza, kuptot, por ti nuk duhet si musliman, domethënë, të biesh deri në atë shkallë të urët që thosh unë po e bëj kaza. Po, ajo domethënë, e sidomos tash ke edhe me kerr, ku të ndalesh, ke kushte për shembull për abdes. Do të hinsh në banjo, veçse banjo pa marrë parasysh, nëpër vendet restoran, ku, si i gjenë për shumë ato vendet për ushtim në, ato i din, pa, ku të ndalesh? Njërë t'i grajt me duhet stjetet të falet? Jo, pas e tash, po e të regojmë. Pra do të marrësh abdes, edhe pastaj, pas e që je me vetur, edhe nëse gjendesh në një vend që je i sigurt, nuk ke rrezik, atëherë do të ndalesh, do të falesh normal. Kështu me tekbire, me rukue, me seshde, me rukue, me krejtohen. Nëse rezikohet jeta jite, për shemo, apo pasurija jite qofte dhe pak, atër shka do të bësh? Atër thot, do të falesh mbrenda kerit. Ndalesh mbrenda kerit. Por nëse edhe pse e ke ndalë, që nuk është kjo evidente në kone sotit, kam disa vende, rastet e luftës, për shemo, atër do t'i grahash, edhe njëni për shembull i grahan, tjerët falen, pastaj ndrohen edhe kështu me radhë. Por nëse për shembull nuk ka shofer tjetër, shembull, do t'i kush. Atëherë edhe do të falet, edhe do t'i grahje. Do t'i grahen dhe ka më pyetën ashtu të ndëshen dy shoferë dhe njëri të falë njëri. Po, ne unë i tregova të gjitha variantet, për shembull, edhe jashtë këtyre nuk thonë nuk ka. A bën talon? Nuk bën talash. Nëse e ke lënë, atëherë do bësh kaza. Domethënë do ta bësh kaza. Vetëm se nuk është lehtë kaza, dënim i madh është. Edhe një pyetje, thotë, selamu alejkum, hoxh, babi im i falë veç dy vakte, ka i herë drekën dhe akshamin, por shumë rrallë, qka mundesh me më thonë për këta? A ma mirë me i falë, bile këto, apo hiqë? Normal dhe më thonë se ma mirë me i falë, ma pak du të kese përgjithsi për Allah u Gjeleshanu, por edhe për ato që i levë Allah ka dënim të ratë. Për ata që, për ato kohë namaz që i len njeri u pa falë, është e problematike madhe. Unë u akëm përmend shpeshat hadithin e pejgamberit e sam, se Allah u Gjeleshanu me leqve dhe të thotë ditë në gjukimit, tani merë një robët e mi dhe pyet një për namazin. Nëse e kanë në regull namazin për tjera gjaja, atëherë pak më ndryshe për haket e mija, thëtë Allah, atëherë më ndryshe, por nëse nuk ka rregull namazin, atëherë është valla problematike madhe. Namazi është shtylla e islamit, edhe nuk guxon bëjmë lëshime aty. Edhe kjo është e funda, thëtë transmetohet se i dërgoni a.s. ka thënë, pastrimi është e gjysma e besimit, kurse të falenderosh Allahun e mbush mizajnë. Hoxhi nderuar, këtu dua të pyes se me pastrim a nënkupton abdesje a më në përgjithësi. Pastrimi, se kam ndëgju se disa thonë vetëm abdesi është gjysma e besimit. En në dhafetu e tahuru pa shatrul iman. E tahur, do më thonë është e pastërtia. Edhepse, këtu do më thonë normal në
fillim kanë bëjnë, apo duhet t'i kuptojmë, gjërat të cilat ne, si musliman, i kemi për borç, ato t'i bëjmë. Do më thonë, abdesin, pastrimin prej gjunubllokut, normal se përfshihen edhe gjërat tjera, edhe në rastet tjera. Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sa e sa hadithe tjera, për shembull, ka, ku fletë për atë se muslimani duhet të pastrohet edhe në raste kur nuk është gjunub. Që të pastrohet, do të thonë, nga ndyrësirat, apo nga djersja e tjerë. Se ka transmitime ku edhe, për shembull, në raste ditë në gjumë, ku nuk është dhe njeri ju, për shembull, për rastin më ula, se është bo gjunub, edhe atërë është synet, vetëm për pastrim. Është synet, për shembull, pastrohesh. On pa marë prasysh se nuk është rasti për më ula prej gustrit. Pra, u më dhe kësha për. Se i përket për këtë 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 për kët